Zoti më në kam suar në Kur'an që ne nuk duhet jemi interesagji me Zotin. Kur Zotin na e plotson, kur Zotin na e bjerë marë, o, oh, masha Allah, pas ta iftofëm i dhe bim, pse? Omin e nasi, me një abudullah e la harf, Zotin ka fol për një kategori njerëzish, që e kanë punën me interes. I shko mirë, mirë, si shko mirë, bëhet keqë. Ndërko që ne raportet tonë me Zotin, i kemi raportet tjera, që është dashuri ndaj Zotit, bindje ndaj Zotit, për ullje ndaj Zotit, për njërësim për para Zotit. Kështu që nuk është raporti jonë me Zotin si të na e sjelli, edhe ne po reagojmë, po ne duhet reagojmë gjithmonë mirë, në të mirë dhe në keqe. Ajzeben li emri mu'mini, inna sha'nahu kullahu khair, inna sabathu sarra shaker, fekanet khair e leh, u inna sabathu dorra sabër, fekanet khair e leh, u rejse dalike illa li mu'min. Është për të habit me çështjen, me punën e besimtarit. Çardo që ti ndodhi aty është në të mirën e ti. Nëse i ndodhin të mira, ai falënderon dhe kjo përkthehet mirë për të. E nëse i ndodhin të këqija, ai duron dhe kjo përkthehet mirë për të. Dhe këtë fat nuk e ka vetëm si një besimtar. Pra për çdo rast ne duhet jemi elhamdulillah. Si për mirë, si për keq, si në të mira, si në sprova që na japi Madhi Zot. Që nuk duhet ta lejmë veten tonë të ftohemi. Por mos ta rrezë gjë tjetër. Është normale që njeriu të ftohet. Është normale. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, njeriu me imanin e tij është si puna e kurpës që ka kulminacion dhe zbret. E rëndësishme është që kur humb entuziazmi, mos shkojmë në haram. Kjo është e rëndësishme. Për shembull, bën një dua, Zoti ma plotësoj siç e bën unë duan. Më bën entuziazmin, bën vepra të mira. Pastaj pasi ka normal që një ftofë. Kjo ftofja nuk duhet ta çojë njeriu deri në haram. Që mund të shkoj ftofja, ftofja sfalsunetet. Mund të shkoj ftofja lën duhan, mund të shkoj ftofja lën dhikrin, mund të shkoj ftofja ka një problem të caktuar që është me kruh, e bon. Po e më shku në haram. Jo më shku në lëndjen e farzeve. Kështu që kjo luhatje që mund të ketë njeriu është normale, nuk është për të shqetësuar shumë.